ju prezantoj me Bujar Lyveshën. Mirëmbrëma zotë Bujar, ju përshëndesim nga studio. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithë. I cili është konsul deri i Marokut në Shqipëri. Edhe është veshur me ngjyrat e Belgjikës. Zoti Lyvesha, jeni frankofon apo frankofil? Shiko, do të thosha më shumë frankofon, kam qenë dhe frankofil, kam gelur pak frankofil, por aktualisht më shumë frankofon. Sepse më kujtohet një shprehje shumë e bukur e një profesorit madh, një përkthyesit madh në Tiranë, e një shkrimtari gjithashtu, nuk po e them emrin, në një mbledhje të frankofonist në Tiranë, duke diskutuar dhe debatuar mbi marrëdhëniet me ambasadën franceze, në një moment tha një shprehje shumë të bukur: mos vall jemi më shumë frankofil se sa na do Franca. Dhe këtë se haroi kur, domethënë. Si puna papës edhe kjo. Zoti Bujar, çfarë keni ndjekur nga Francë? Po, Andi. Jo, thjesht me që te ky diskutim, ne folëm pak më parë që arbitrin, atë që do të vendosë drejtësinë në Kroaci, Shqipëri, pas dy ditësh e kemi francez. Nuk di ç'mund çfarë do të presim në një farë mënyrë. E pash dhe lexova. Shiko, francezët janë arbitra të drejtë, nuk kanojnë. Un kam shoqëruar në Shqipëri në vitet 80 arbitra francez. Po. Dhe po them që domethën për Shqipërinë, edhe pse nuk kishte asnjë lloj njohurie kur ka ardhur, ka mbajtur jashtëzakonisht mirë ndeshjen. Dhe për këtë e them me krenari që arbitrimi do jetë të jemi pa merak të mërkurën atë për arbitrimin. Të jemi pa merak për arbitrimin. Dakord, ja mos me pat merak fare arbitrimin. E kuptoj. Unë do t'ju pyes dy gjëra. Po, Elian, jo, thjesht me që thatë për Belgjikën edhe për pas ke Franca. Belgjika është surpriza e parë e madhe në këtë Europian, që humbi me Slovakin 1-0. Belgjika, me thënë drejtën, më ka zhgënyer totalisht. Sot keni parasysh, po përmend dhe diçka tjetër, që unë kam qenë përkthyes i belgëve kur ne kemi rrafur 2-0 në vitin 1984, në dhjetor të 84-s në Shqipëri. Sa shumë histori të bukur apo na tregon sot. Atëherë kur vinin me... Të janë historit e esencës, janë personaje esenciali. Elian, unë falenderoj shumë. Atëherë kur ata vinin nga vëndi... Vinte nga vëndi tretë në botë duket, me trajnerin Gitis, me Gerec, me Kulemans, me të madhin Sicilianin Shifo, se më kujtohet që aji Bruno Piculli, komentatori famshëm një italian, gjithmonë kur e prezenton të thoshte Eko Siciliano Shifo. Franca, presim pas pa që të zbulojnë Francën, një nga pretendentet, nuk e di si e shikon, ka element të mirë dhe në një farë mënyrë dhe ishën nga një Mbappe, që a ishë lojtari momentit. Franca ka 2-3 lojtarë që s'kan qenë në formacionin bazë të viteve të kaluara, por që kanë qenë të grumbulluar. Është një qëndërmbrojtës i ri që do luajë sot, është një mesfushor i majtë që luan me Juventusin, dhe Turami që ka qenë i grumbulluar që është në vënd të Gjirus si sulmos qëndra. Mendoj që Franca sot do të tregoj Gjermanis që shiko mos arroni se jemi dhe ne, sepse Gjermania bërë një ndeshjet fort që i tha opinionit botëror dhe sportiv që jemi në Gjermani dhe këtu jam vetëm unë, nuk ka tjetër me atë që ndeshje që bëri dhe mënyrën se si e bëri ndeshje. Por mendoj që Franca ka të elegancën e vetë në të luajtur, ka një qëndrë sulmus botëror që trajneri i Austrisë e kështë krasuar me Alandin, dhe që unë nuk mund të mbaj do të tha Mbappen, po vetëm një gjë që mund të bëj është që të mundohem të amortizoj ata që furnizojnë Mbappen me topa. E kuptoj.
Mirë, Zoti Bujar, ne sinqerisht falenderojmë shumë, Elian të falenderojmë shumë, atmosferë.